Besohet se të paret në këtë fshat ishin vëllëzrit Bardhoshi dhe thuhet se dhe fshati ka marrë emrin nga ta. Sot, Bardhi Madh është fshat I dytë për nga madhësia territoriale në Kosovë pas Junikut. Por në këtë vend, ku lumi Drenica kalon mes për mes, fshihen edhe gojdhëna që janë trashëguar brez pas brezi. Një nga to, e për shumë kënde pa dëgjuar, është edhe ajo për një gurë të madhë, apo kërsh, si që quajnë banorët, që ka një histori interesante e që lidhet me luftën e dytë botërore. Jënë konë dy lume sajte, na stash ku jem, në lëm jem, o konë lëm sajte. Edhe atëherë në atë ku veshën, ma shumë I kanë lotë eshat me dore, veshën të lumejt, edhe o konë kë uj shumë I pasër I mirë, e tash me gjithse nuk përdore shkoku I kanalizimeve. E kërshit të më thonën, o konë nujë. Këtu në Kosovë, shumë shtete kanë shkel Kosovën, adin. Po që kalon gjurme dhe kalon kështu të mira kështu e pe Gjermanët që muajnë me në Gjermanët, e kanë hapë këtë rrugë këtu. Gjermanët kanë dasht me hapë rrugë, edhe me shkuë rrëth, na I thëmë kukullit qësaj qëtu. Edhe me shkuë ku peshin e atje, kaloj ashtë. Edhe me hapë rrugë, edhe e kanë hapë rrugën. Si ma zonave janë metë verbët që janë lëndu Gjermanët edhe kanë ndërprej. Kështu që kena mu afru afer që tu, e shohëm qysh I kanë bu atë vrimat e qysh I kanë, me mina I kanë thy këtu. Nuk ka informata kështu, plet me pytë zdenë, thotë ja zdi. Mi thua që e kanë thy Gjermanët, unë shtë këta e si petseku, thua një ja, veç me marë njerën që tash, plet me marë, Nuk di, unë e di ku është edhe veni, që tash ju të regoj që ku I qëpum që kanë bo minat. Gërguri thot se kjo pjesë ju vetëm përshka këtë rëndësis historike, por edhe për pamjen që ka mund të shëndërohet në një park turistik. Nuk ka posta e farë pengese që me thy këta. Pse me thy? Ashtë ma me rëndësi, ashtë me zbukuru. Me birmajt, edhe unë kam informata se komuna e ka dhoni tender edhe mu bo kjo që kjo pjesë është e modhe të I të kaloj ati. Mu bo për në farë parku, për fëmi, për vjetër, për të më shumë për gjithë, është knasi, është mu bo kështu, e jo, që, a peshe që shështë? Peshini edhe ju që shështë, nuk e sashtë interesu më kërkush me regullu këtu. Jo shumë ljarë nga ky kërsh ndodhët edhe një shpellë, e cila besohet të jetë Ilirodardane, duke dëshmuar vjetërsinë e fshatit. Në këtë vend banim, kanë ardhë dhe janë vendosur të zonë prej kohës Ilire, sepse kjo kala është Ilire, kalaja me lashtë në Teritorin e Kosovës është kjo kalaja e Bardhit. Gjurmimet që janë bërë tazon në vitin 1974 nga arkeologja edhe historiania Edi Shukriu datojnë edhe në basë të flasim gjithmonë në basë të artefakteve të cilat janë gjendur në këtë kala. Pra si vend banim, Bardhi daton shumë heret. Edhe në ato deftere të përëndorisë osmane që janë gjithë emri Bardhi ka qenë me akoj. Do të thot me bardhësi, po qytetarët e Bardhit kur kanë ardhë këtu janë vendos, normal kanë, se këtu ka qenë edhe ka pas shkurë shumë, vendbanim I pabanushëm, detyrimisht këta 32 fshatna janë të ardhuna edhe të vendosna këtu, ato 32 fshatna ka qenë dosht të kryojnë vendbanimi, dhe I kanë prej ato qufrajet gjithë ato, dhe gradualisht tu I prej i kanë po shenjet e kalasë. Po që nuk kanë ditë me matutje, se kanë vazhdu e curin, deri në kohën e Jugoslavisë, kur historianë tonë të zonë të profesorët e nderuar,
siç është Ali Hadri, I ka dhënë urdhër apo studentëve që të shkojnë bashkë me profesoreshën të vinë edhe të gjurmojnë. Do të thotë, aty nga vitit 1970, kur nisë edhe një etapë e re e historisë sonë kombëtare, që profesor tonë të nderuar, I dhanë shumë fuqinë atë kohë, edhe historisë, edhe gjuhës, edhe të gjitha nuancave tona kombëtare, atëherë nisën edhe të bëhen zbulimet e para për kalanë. Dhe atëherë pra u bën gjurmimet e para, u bë zbulimi I kësaj kalaje dhe nisën gjurmimet për të. Dhe ekzistojnë edhe gjurmët e një kalaje, që sipas shkrimtarit Qyçalla mund të ketë një lidhje me saj dhe shpellës, por edhe kroji të qelis, një tjetër karakteristik e këtij vendi. Mbas të gjurmimeve që janë bërë, shpella daton pra bashkë me kalan. Dhe kjo nështë e ka shërby si ikje prej pushtuzit kërë e kanë pushtu kalon, ata cilët ka qenë elite e tyre, kanë dalë këtu se këtu nuk ka qenë kështu, si që është sot me këto gjëndësi, kanë qenë shkurët, kanë qenë proni këtu, proni I keqi kanë thonë, edhe këtu kanë shërby, kanë dalë. Shpella thuhet, në basë të gjurmime që I ka bërë edhe këfori në vitet 2000-2001, është një sipërfaqe shumë e gjonë kështu, si që është edhe tash këtu. Po derin 13 metra thellësi kanë shku që e din që është 13 metra. Ma tutje s'kanë mujtë me u gjurmu. Mropa Kalas ka qenë kruj qelis. Në basë të etimologjisë edhe rrjedhë dhe së emrit na dëshmon që na të kru, a I kru ka shërby për nevojët të Kalas. Edhe për nevojët që të burgosurit me qeli kanë qua tje për me bartë ujë për nevojët të këtujt për me u shërby, me u fornizu kalaja. Andaj, në basë që ati e mërtimi mund të themi që daton shumë heret o shumë e lashtë. Qyçalla thot se pas gjurmimit të kësaj shpele mund të ndryshoj edhe një pjesë e historisë të popullit shqiptar. Për fatë të keqë të unin edhe të historisë unë, Nuk është gjurmu kjo shpellë, asnjëherë. Gjurmimet mbeten edhe lart atje në kalanë e Bardhit, mbeten të përgjysmuara. Dhe më së 20 vite u investu në kalanë e Harilaqit. Asnjë investim nuk u bë për zbulimin e artefakteve. Nëse e ka pengu zbulimi I artefakteve të kalasë e Bardhit, e ka pengu pushtetin Jugoslav, nuk e di sot pushtetin ton pse e pengon. Dhe ne do të jemi sa ma shumë të kemi argumente, fakte të lashtësisë, të kohës I lire, na do të jemi ma të begate dhe do të kemi një histori krejtë ndryshe, do të jetë rrëdha historisë kombëtare tonë. Deri sa pala e kundër të ynje, do të thotë armiku ynje për bashkë që si që është Serbia, pas asë një mit, asë një legjendë në Kosovë, a I investon dhe qpik, po investon në historian të rrejshëm, ashtu si që kanë pranuar edhe ata vetë, historian të rrejshëm për të krijuar mitin për Kosovën. Kurse, shteti ynë, edhe pikrisht Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, me cilin I kemi bërë edhe projekte për këtë kala, kemi bërë projekte edhe për muhaxhirët, edhe nuk kemi bërë shtetë, Pikrisht këto fakte, këto argumente që e shtyjnë historinë matutje, e dëshmojnë që ne jemi ata të lashtit, ne jemi të partë banor të këtuhet, shteti do të thotë, si që shtrut pyetje, nuk ka bërë asnjë investime, për kundrazi, projekte tona cilat I kemi bërë dhe u kemi dërguar për këto gjurmime, projekte cilat I kemi dërguar për muhaxhirët, ata nuk I mbështesin, pala serbe investon në mitet të rrenjshmen, Na duhet të ndërtojmë për mes këtyre miteve, legjendat, sepse se cila legjend e ka një të vërtet. Me kërshin nga I cili pësuan Gjermanët, me gjurmët Ilirodardane, kërshtjelën e shpellën, strehimin e shumë fshatareve të dëbuar nga pushtuesi Slav, Bardhi Madh, dëshmonë se ka një traditë lashtë kulturore, por edhe tjetër rëndësishme për historinë e popullit tonë.